emisione qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Genc Malushaj. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Ekskluzive, policia eton zyrtar në Ministrinë e Infrastrukturës, dyshohen për kurdisje të tenderve. Gjykata speciale në prag të themelimit, lideri i PDK-s Hashim Thaçi merr në nënshkrimin e deputetëve. Fondi për punësim i paqartë, bizneset nuk e kanë idenë se nga do të vinë burimet financiare. Bllokohet shpërndarja e certifikatave të veteranëve të luftës së UÇK-s, shkak gabimet drejtshkrimore. Disa zyrtarë të Ministrisë së Infrastrukturës janë hetuar nga policia e Kosovës për kurdisje të tenderëve në këtë ministri. Tribuna Channel ka mësuar nga burimet brenda policisë se hetimet janë zhvilluar që një kohë dhe rasti tani është proceduar në prokurori. Në ministri thonë se kanë marrë urdhër nga qeveria e Kosovës që zyrtarët që janë në hetimet të suspendohen dhe të njëjtën kohë të ju përgjysmohet paga. Zyrtarët e prokurimit në Ministrinë e Infrastrukturës me inicialet AZ dhe SHE janë duke u hetuar për kurdisje të tenderve në këtë ministri, mëson Tribuna Channel. Hetimet janë duke u zhvilluar edhe për punonjësin BSH, i afërt i ministrit Lutfi Zharku. Ky fundi dyshohet se ka krijuar një grup në të gjitha rajonet e vendit për shitje të patent shoferve. Sipas burimeve të Tribuna Channel, policia e Kosovës tashmë ka përfunduar hetimet lidhur me këtë çështje dhe ka dorëzuar rastin për procedim të mëtutjeshëm. Prokuroria e shtetit nuk i është përgjigjur interesimit të Tribuna Channel për të ditur rreth hetimeve të bëra, sikur që edhe policia e Kosovës nuk është përgjigjur për këtë çështje. Në Ministrinë e Infrastrukturës konfirmojnë se janë duke u hetuar disa zyrtarë të kësaj ministrie, por nuk kanë treguar më shumë rreth rasteve dhe individëve. Ndërsa Valmir Maloku, këshilltare e ministrit Zharku, thotë se kanë marrë urdhëresë nga qeveria e Kosovës që zyrtarët që janë në hetime të suspendohen dhe të njëjtën kohë të ju përgjysmohet paga. Por, ajo nuk ka dhënë më shumë informacione, se sa është numri i personave që janë duke u hetuar në këtë ministri. Policia e Kosovës edhe më parë kishte hetuar zyrtarë të kësaj ministrie për keqpërdorime të ndryshme të pozitave dhe paras publike. Java e ardhshme pritet të jetë vendimtare për themelimin e gjykatës speciale. Për themelimin e saj tashmë është dakorduar edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës. Kreu i kësaj partie Hashim Thaçi e konfirmoi se javën e ardhshme kuvendi do të votojë pro themelimit të speciales. Amendamentet kushtetuese të cilat japin rrugë krijimit të gjykatës speciale do të riprocedohen në kuvend javën e ardhshme dhe legislativi do të vendosë pro themelimit të specialës. Të paktën kështu e shprehur kreu i Partisë Demokratike të Kosovës Hashim Thaçi, pas takimit që e ka zhvilluar me grupin parlamentar të kësaj partie. Besoj, por dhe ishte edhe këshill, por dhe rekomandim që gjatë javës së ardhshme kjo çështje të procedohet në kuvendin e Kosovës dhe kuvendin e Kosovës në javën e ardhshme të voton pro themelimit të gjykatës speciale. Thaçi nuk sqaroi nëse ka arritur të bindë deputetët e partisë së tij, të cilët e patën kundërshtuar themelimin e gjykatës speciale, ndërsa ripërsëriti edhe një herë nevojën e themelimit të gjykatës speciale nga ana e kuvendit të Kosovës. Kjo është në interesin e politikës së Kosovës, në interesin e institucioneve të vendit, në interesin e shoqërisë kosovare, në interesin e perspektives euroatlantike, por natyrisht është në interesin edhe skaluarës edhe të së ardhmes së shtetit të Kosovës dhe vazhdimësisë së thellimit të partneritetit me Bashkimin Evropian, me NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, pavarësisht thirrjeve të kryetarit të partisë, deputetja e PDK-s Ganimete Musliu vazhdon të qëndrojë pa lëkundur në qëndrimin e saj. Musliu pas takimit tha se nuk ka ndërruar qëndrimin për specialen. Unë e kam thënë publikisht që në momentin që unë do ndroj mendim, do ta jap qëndrimin tim publikisht,
Unë asgjë s'kam ndryshuar deri më tani, kështu që nuk kam asgjë të shtoj më tepër për gjykatën se sa kam thonë deri më sot. Tre besohet të jetë numri i deputetëve të PDK-s, të cilët do të vazhdojnë të kundërshtojnë specialen, ndërsa pjesa tjetër e deputetëve tashmë është pajtuar që specialja të themelohet nga Kuvendi i Kosovës. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Hashim Thaçi, ka kërkuar nga deputetët e PDK-s që të zotohen me shkrim se do të votojnë pro themelimit të gjykatës speciale javën e ardhshme. Në shkrimin nuk e kanë dhënë vetëm tre prej deputetëve të PDK-s, Ganimete Mosliu, Fadil Demaku dhe Nait Hasani. Në fakt, atyre personalisht nuk i është kërkuar mendimi e asë në shkrimin me po ose jo për shkak të qëndrimeve që kanë pasur dhe kanë për këtë çështje. Të gjithë deputetët tjerë të pranishëm kanë nënshkruar për votimin e gjykatës speciale. Pas mbledhjes së këtyre nënshkrimeve, Thaçi, që ka udhëhequr mbledhjen e grupit parlamentar, ka marrë konfirmimin e deputetëve se specialja do të kalojë. Kabineti i qeveritari ka dhënë dritën jeshile projekt ligjit për auditorin e përgjithshëm dhe zyrën kombëtare të auditimit, po ashtu është marrë vendim për ndarjen në 1 milion eurove për sigurimin e këshillave ligjore dhe shërbimeve të ndërlidhura të diplomacisë publike. Në mbledhjen e sot me ekzekutivi ka shqyrtuar një sër propozim vendimesh. Qeveria e Kosovës e ka proceduar për kuvend projekt ligjin për auditorin e përgjithshëm dhe zyrën kombëtare të auditimit. Ministri i Financave Abdullah Hoti, duke e arsyetuar këtë projekt ligj para kabinetit qeveritar, tha se projekt ligji ndikon në rritjen e sundimit të ligjit në Kosovë. Me këtë, sipas tij, do të rritet transparenca e parasë publike. Ky projekt ligj ndikon në ngritjen e nivellit të shpenzimit të paras publike. Kjo do të reflektoj edhe në rritjen e nivellit të sundimit të ligjit në Kosovë. Ky projekt ligj regulon organizimin, veprimtarin dhe kompetencët e auditorit përgjithshëm dhe zyrës kombëtare të auditimit të Republikës së Kosovës. Në këtë mbledhje, qeveria e shqyrtoi edhe njësër marveshjesh mes Kosovës me Italinë, Zvicrën dhe Malin e Zi në lidhje me bashkëpunimin kulturor. Ministri i Kulturës, Kujtim Shala, tha se këto propozime janë në përputhje me prioritetet e qeverisë. Sipas tij, qëllimi i këtyre nismave është promovimi i marrëdhënieve kulturore mes Kosovës dhe vendeve të tjera. Kabineti qeveritar shqyrtoi edhe draft koncept dokumentin për profesionet e rregulluara. Profesionet e cilat do të rregullohen me këtë ligj në Republikën e Kosovës fillimisht do të jetë profesioni mjekut, stomatologut, farmacistit, infermierit, mamis, fizioterapeutit, veterinarit, arkitektit, inxhinierit, mësimdhënësit, arsimit paraunivërsitar, psikologut dhe punëtorit social. Po ashtu vendos që të ndahen 1 milion euro për sigurimin e këshillave ligjore dhe shërbimeve të ndërlidhura të diplomacisë publike. Është refuzuar kërkesa mbrojtjes për anulim të dënimit të grupit të Llapit nga gjykata e apelit në Prishtinë. Megjithatë, vendimi është shtyrë për një seancë tjetër që pritet të mbahet në afat prej 15 ditësh. Gjykata themelore në Prishtinë në vitin 2013 kishte dënuar grupin e Llapit me 15 vjet heqje lirie. Rustem Mustafa, Latif Gashi dhe Nazif Mehmeti, të njohur si grupi Llapit, të mërkurën ndolën para trupit gjykues të gjykatës apelit në Prishtinë. Mbrojtja e tyre paraqiti kundër argumentet ndaj vendimit të marrë nga gjykata themelore në Prishtinë. Kërkesa e mbrojtjes për lirim nga akuzat u refuzua, megjithatë nuk u morë ndonjë vendim dhe kjo është shtyr për një seancë tjetër, që pritet të mbahet brenda 15 ditësh. Avokati Latif Gashit, me gjithë syla, deklaroi se një ditar është konfiskuar me rastin arrestimit të klientit të tij dhe ai ditar është humbur si provë dhe nuk i është prezantuar asnjëherë mbrojtjes. Ai ditar përmban krejt e çunin e lvizjeve të zotit Latif Gashit dhe veprimeve që i kanë ndërmarrë gjatë kohës sa ka qenë pjesëtari u QK-s. Syla po ashtu deklaroi se nëse Gashi thotë se në një periudhë të caktuar ka qenë në malësi të Gollakut, atëherë nuk ka mundur të jetë në Llapashticë në të njëjtën kohë dhe se ditari do t'i argumentonte ngjarjet. Avokati shtoi se ky është një proces i padrejtë dhe se i tillë ka kaje politike për diskreditimin e të akuzuarve dhe për këtë tregon fakti se nga 14 pikat e akt akuzës, sa ishin në fillim, ato janë reduktuar në vetëm 4 pika. Me 7 qershor 2013 Rustem Mustafën, i njohur me Novkën Remi, ishte dënuar me 4 vjet burgim dhe ishte i dënuar po ashtu dhe me 2 vite të tjera burgim nga gjykata e Qarkut. Latif Gashi, një orë me Novkën Lata, ishte dënuar po ashtu me 4 vite burgim
plus 2 vite nga gjykata Qarkut, po ashtu dhe Nazim Mehmeti mori një dënim të unifikuar prej 3 vjet burgim. Përderisa fondi për punësim dhe zhvillim ekonomik do të dërgohet në qeveri dhe jetësimi i tij pritet në vjeshtë të këtij viti, për përfasuesit e bizneseve mbesin ende të paqarta shumë gjëra rreth këtij fondi. Ata ankohen se nuk e kanë të qartë se nga do të vinë burimet financiare dhe si do të ndahet ky fond. Fondi për punësim dhe zhvillim ekonomik i cili pritet i dërgohet qeverisë së vendit në vjeshtë të këtij viti e që në kuadër të tij parashihet themelimi i institucionit financiar, ku për 6 vitet e ardhshme priten investime rreth 360 milion euro për zhvillimin ekonomik, ende nuk është i qartë për përfaqësuesit e bizneseve se çka do të përfshihet në të dhe nga do të vinë burimet financiare. Agim Shahini, kryetar i Aleancës Kosovare të Bizneseve, tha për Tribuna Channel se çdo iniciativë që vjen nga qeveria e Kosovës në përkraje të bizneseve është e mirëseardhur, duke shtuar se shuma e cila është paraparë për 6 vite, e që si pasije i bie 60 milion euro në vit, është e vogël për bizneset. Ende nuk ka të qartë se ky fond kujt do të dedikohet dhe si do të përfshihet ky fond në ekonominë e Kosovës. Nëse mendohet që do të jetë në formë të subvencioneve, në formë të kreditimit, apo në forma të mbulimit të interesave bankare, cilat janë tepër të larta në Kosovë dhe janë tepër të papërballueshme. Se fondi për punësim dhe zhvillim ekonomik nuk është i qartë, e thotë edhe Visar Hapqiu, menaxher i politikave dhe marrëdhënieve me qeverinë nga Oda Ekonomike Amerikane. Hapqiu deklaroi se nëse shuma investimeve në ekonomi, e cila për 6 vite është paraparë të jetë 360 milion euro, është e mjaftueshme nëse bëhet një menaxhim i mirë nga ana e qeverisë. Faktikisht, as në takimet e Këshillit Kombëtar për zhvillim ekonomik, si janë bajt 2 këtë vit, nuk është që se është diskutu shumë në detajer se ku, si do të formohet fondi, cilat do të jenë burimet e sakta të financimit, si do të vlerësohen projekte, si do të kandidojnë kompanit. Ndërsa Sokol Havolli, këshilltari i kryeministrit Isa Mustafa, tha se fondi për punësim dhe zhvillim ekonomik do të dërgohet në qeveri në vjeshtën e këtij viti, duke pohuar se përmes këtij fondi presin trende pozitive në sektorët e prodhimit. Përmes kësaj ne synojmë që edhe sektorët e prodhimit të fillojnë me trende pozitive në paraqitjen e gjendjes së tyre dhe në rritjen e tyre. Përfaqësuesit e bizneseve kërkojnë takim apo debat me qeverinë rreth këtij fondi në mënyrë që të sqarohen më në detaje çështjet e këtij të fundit, pasi që thonë se ende nuk kanë të qartë se kujt dhe si do t'i ndahet ky fond. Njoja statusit të veteranëve të luftës së UÇK-s po merr më shumë kohë se sa që është planifikuar. Përveç problemeve me verifikimin e listave të veteranëve, telashet janë shfaqur edhe me shpërndarjen e certifikatave për ta. Këtë herë kanë qenë gabime drejtshkrimore në certifikata, shkasi ndërprerjes së shpërndarjes së tyre. Procesi shpërndarjes së certifikatave për veteranët e luftës së UÇK-s është ndërprerë para pak javësh për shkak të një gabimi drejtshkrimor. Këtë e ka konfirmuar për Tribuna Channel kryetari i Komisionit për Verifikimin e Veteranëve, Agim Çeku. Ai përmes telefonit ka treguar se ndërprerja është bërë për një gabim teknik, mirëpo që shpërndarja e tyre ka filluar sërish. Shpërndarja e certifikatave për të gjitha ato raste që nuk janë të kontestueshme ka filluar përsëri. Ndërprerja është bërë për shkak të një gabimi teknik, ku në vend të shkronjës C për certifikat, është vendosur shkronja Q. Stafi teknik ka vërejtur me kohë gabimin dhe shpërndarja ka rifiluar. Se ky gabim ka përmbuar shpërndarjen e certifikatave, ka deklaruar edhe kryetari i Shoqatës së Familjeve të Dëshmorëve, Xhavit Jashari. Ai ka pohuar gjithashtu se zona operative 5 dhe 6 janë në fazën përfundimtare të pajisjeve me këto certifikata. Ka ndodhur një gabim teknik, ai është eliminuar dhe tash, domethënë, zona 6 e 5 kanë filluar dhe janë duke shpërndarjen në përfundim shpërndarjes të certifikatave për njohjen e statusit të kategorive. Jashari ka thënë që pritet shumë shpejt që të takohen edhe me kryeministrin dhe të realizohen dhe të jetësohen edhe benefitet që i takojnë me ligj veteranëve. Ne presim që shumë shpejt të realizohet edhe takimi me kryeministrin, nxjerrët udhëzimi administrativ dhe këta njerëz të cilët i morën certifikatat për veteran luftëtor të fillojnë edhe beneficionet që parashihen me ligj.
Verifikimi i veteranëve dhe shpërndarja e certifikatave për ta është përcjell me ankesa dhe probleme të shumta. Momentalisht ato janë duke shpërndar vetëm për rastet e pakontestueshme, ndërka që është duke u bërë verifikimi rasteve të tjera për të vërtetuar statusin e tyre. Komisioni për punë të brendshme, siguri dhe mbikëqyrje të forcës së sigurisë së Kosovës ka vendosur që deputetët të vendosin për amendamentet e propozuara nga Nait Hasani dhe Çerim Bajrami për projekt ligjin për letër njoftime. Në seancë do të vendoset nëse etnia do të jetë pjesë të dhënave në letër njoftime, apo që edhe letër njoftime të mund të shtypen në gjuhën bosnjake. Komisioni për punë të brendshme, siguri dhe mbikëqyrjen e forcës së sigurisë së Kosovës ka shqyrtuar për herën e tretë raportin me amendamente për projekt ligjin për letër njoftim, duke i dhënë dritën jeshile për procedim në seancë në Kuvendin e Kosovës. Aty përfshihen amendamentet e deputetit Nait Hasani përmes të cilave kërkohet që etnia të jetë pjesë e dhënave në letër njoftime. Komisioni vendosi që edhe për këtë amendament të vendoset në seancë plenare, amendament ky që ka kaluar nëpër komisione, kurse në Komisionin për Integrime Evropiane u pati vlerësuar se nuk i plotëson kushtet. Miratohet ligji për letër njoftime, procedohet për seancë, përse që nesër futim procedurë tregull rana seancës dhe japim mbështetje. Edhe amendamentet e deputetit Çerim Bajrami janë proceduar në seancën e radhës, që letër njoftime të shtypen edhe në bosnjakisht. Është diçka që një drejtat jonë cila e ka munguar tash mrenda 15 vjetë. Si pas kushtetutës së Kosovës, gjuhë zyrtare në Kosovë janë gjuha Shqipe dhe gjuha Serbe. Gjuha Turke, Bosnjake dhe ajo Rome kanë statusin e gjuhëve zyrtare në nivel komune, ose do t'jenë në përdorim zyrtar në cilin do nivel në pajtim me ligj. Si pas ligjit për letër njoftime, formularët dhe letër njoftime të shtypen në gjuhët zyrtare, në pajtim me ligjin për përdorimin e gjuhëve. Ligj ky i hartuar nga institucionet e përkohshme të veçeverisjes në korrekt vitit 2006, në kohën kur kryetari i kuvendit ishte Kol Berisha. Si pas ligjit për përdorimin e gjuhëve, në komunat e banuara nga një bashkësi, gjuha amtare, të cilës nuk është gjuhë zyrtare dhe e cila përbën së paku 5% të popullsisë së përgjithshme të asaj komune, gjuha e asaj bashkësie do të ketë statusin e gjuhës zyrtare në atë komunë dhe do të përdoret barabart me gjuhët zyrtare, pavarësisht kësaj që u tha më lart, në mënyrë të veçantë në komunën e Prizrenit, gjuha turke ka statusin e gjuhës zyrtare. Ministri i Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku dhe drejtori i Policisë së Kosovës Shpend Maxhuni kanë raportuar sot para Komisionit për Menaxhimin e Financave Publike sa i përket të gjetura nga raporti i auditimit. Përderisa për Çollakun, kjo ishte hera 3 që ishte ftuar të raportonte, për Maxhunin ishte hera 4. Sipas raportit të auditimit, të dy këto institucione kanë keq përdorur buxhetin e shtetit. Për të disa të nëherë ishte ftuar të raportonte para Komisionit për Menaxhimin e Financave Publike, por Shpend Maxhuni, drejtori policisë së Kosovës, vetëm herën e 4 u gjend para antarëve të këtij komisioni. Por Maxhuni problem pati edhe sot që të raportoi para këtij komisioni. Ati u deshte dyherë të lëshoj sallën, nga se herën e parë u deshte të priste Bekim Çollakun, ministrin e Integrimeve Evropiane, që të raportonte. Kurse herën e dytë, kur ai hyri në sallë, komisioni ishte duke diskutuar një temë tjetër. Unë kërkoj falje se këtë takim pak sa u traumatizua në çështjen e koordinimit. E di herën e parë kam qenë jashtë vendi, kam marrë arsyetimin, është ardhur zëvendësi im, nuk e keni pranuar, pastaj defekti më gjatë ka qenë në administratën juaj. Përgjigje për këtë çështje kishte Ali Sadria, kryesuesi këtij komisioni. Kuptuaj ju këtë problem. Në të njëjtën ditë janë kthyer dy ministra, kanë munguar sekretar të përhershëm që kemi kthyer. Tu ka qenë edhe këshilli gjyqësor, po ashtu është kthyer. Patlinda Ramosaj nga zyra auditorit të përgjithshëm ka paraqitur të gjeturat e auditimit përsa i përket servisimit dhe riparimit të automjeteve të policisë së Kosovës. Vlera riparimit të veturave ka tekaluar vlerën në treg, ka thënë Ramosaj, duke sqaruar se me shpenzimet e bëra do të mund të blejeshin 20 vetura. E drejtori Maxhuni ka arsyetuar këto shpenzime me prishjet specifike të veturave, por edhe me procedurat e ngadalta të prokurimit. Kurse Ministria e Integrimeve, si pas raportit të auditorit, ishte shpenzuar 5.500 euro për dy bileta të udhëtimit, nga se në vend që të përdor klasën ekonomike, ka përdoru ratë biznesore. Por shkeli janë gjetur dhe sa i përket planifikimit të bugjetit, dhënjes e subvencioneve, por edhe menaxhimit të pasurisë. Raporti i auditimit për vitin 2014 ka konstatuar 9 rekomandimet e bëra, për raportin e vitit 2013, nga ato 4 janë zbatuar, një rekomendim është në proces të adresimit, ndërsa 4 rekomendime tjera do të adresohen gjatë mandatit të tjerë.
kurse deputeti Adem Grabovci ka thënë se nuk është njëj që të shkohet deri në Zvicër, sikur që të shkohet deri në Amerikë. Prandaj nuk duhet të bëhen krahasime për këto shpenzime, nga se Ministria e Integrimeve ka kursyer për sa i përket drekave zyrtare. Por vërejtje për keq përdorim të buxhetit ka pasur edhe nga antari i këtij komisioni nga radhët e AK-s, Bali Muharremaj. Ai ka thënë se kjo ministri ka shpenzuar dy fish më shumë se sa kishte planifikuar në buxhetin për 6 mujorin e parë të këtij viti. Lideri i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, kishte thirrur sot në një tryezë ekspertë gjeografisë dhe përfaqësues politik për të diskutuar për demarkacionin me Malin e Zi. Aty u tha se demarkacioni duhet të bëhet duke marrë parasysh hartën e vitit 1962. Demarkacioni me Malin e Zi duhet të bëhet duke marrë parasysh hartën e vitit 1962, e cila ka bazën në hartën e viteve 1945-1946. Kështu është vlerësuar nga ekspertët gjeografisë dhe përfaqësues të partive politike gjatë një tryeze të organizuar nga kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, me temë demarkacioni i kufirit me Malin e Zi. I pari i AAK-s ka thënë se shprehen papajtueshmërime të gjeturat e Komisionit për përcaktimin me Malin e Zi. Kjo është zgjidhja e kësaj çështje, bazë të vërtetës. E vërteta është e qartë, besoj është e ditë, ne janë kufit e vitit 74. Do të na mundson të vazhdojmë këtyre marrëdhënieve të mira. Profesori Muharrem Cërabregu, ekspert ndërkombëtar i aerografisë, ka thënë se demarkacioni duhet të bëhet duke u bazuar në harta topografike, e cila është e lidhur në enciklopedinë e Jugosllavisë e botuar në vitin 1962. Si një shkon, breksa i maje, korizit. Korizit, malit, duke përfshirë districën e për me kri, E përfaqësuesi i banorëve të rajonit të Rogovës, Ali Lajçi, ka thënë se nuk është e vërtetë se Kosova nuk do të humbë asnjë metër katror të territorit, siç thot kryetari i Komisionit për Demarkacion Murat Meha, ndërsa kryetari i Komunës së Pejës, Gazmend Muhaxheri, ka treguar se kanë mbajtur një diskutim publik me qytetarët. Kamuflimi në emër 74-s, kur kemi parasysh hapsinat toksore, terreni, brunat, relifi dhe bjeshtën shfrytëzim është në kundërshtit pjot. Që kufimi të ura është lebit apo që është thojnë sanive në vode, po është dryfë për 5300 metra, dhe pse ne kemi të asfaltu më të pjesë të rrugës në basë vitit 2000. Gjeografi Flori Misufi u shpresë se kufit nuk përcaktohen në për periudat të ndryshme kohore, por kufit caktohen një herë dhe pas luftës së dytë botërore, kufiri Kosovës është caktuar në vitin 1946. Është botu për herë të parë në vitin 1949. S'kem shka diskutojmë mo. Me qenë se ka pasë revidim të kufive në Jugosllavinë në vitin 1956. E krejt në fund, Haradinaj ka theksuar se qëllimi është të i vëjmë bazat e një fshinjësie të mirë dhe afatgjate dhe piknisja duhet të jetë çështja demarkacionit, duke bërë apel tek qeveria dhe institucionet e tjera të vendit që të shqyrtojnë veprimtarinë deritanishme të Komisionit Shtetror për demarkacion dhe të rikthehemi në themel. Mbi 14.000 maturant më datë 29 dhe 5 shtator pritet të nënshtrohen provimi shtetror të maturës. Rregullat janë po të njëjta sikurse edhe në afatin e parë, si dhe për ata nxënës dhe profesorë që shkelin ato rregulla, do të pasojë dënimi. Maturanteve që nuk e kanë kaluar pragun në afatin e parë të provimit shtetëror të matures, me 29 gusht dhe 5 shtator do t'u epet mundësia e dytë për t'ju nënshtruar testit. Komisioni Qendror Shtetror i Matures veç ka filluar përgatitjet për afatin e dytë të testit, që do t'i nënshtrohen mbi 14.000 maturant. Kështu ka bërë të ditur rrëdhëheqësi e Komisionit Qendror të Matures, Azem Guri. Ai tha se çdo gjë është gati për mbajtjen e testit, si dhe ka shpjeguar risi që do të ketë kjo afat. Du të theksoj se dhe risi në këtë afat do t'jetë se ne do të bëjmë publike, ashtu kemi marrë vendim Komisionit Qendror Shtetror i Matures, do të bëjmë publike detyrat, përgjegjësit dhe obligimet të cilët i kanë maturantët, këto njoftime ne do t'i bëjmë publike në shkolla. Guri po ashtu ka bërë të ditur se sankcionet dhe detyrat që administruesit i kanë pasur në afatin e parë do të vlejnë po të njëjtat edhe në të dytin. Secili administrues që tenton të abuzojë apo të ndërhyjë në procesin e mbajtjes së testit do të dënohet. Sankcionimi do të jetë në këtë formë.
në ato klasë, gjithësisht në ato paralele që kemi pasë maksimum 5 nxënës, nëse ne kemi konstatu se një maturant ka qenë komunikush në rrjetet sociale, ne do të marrim masa edhe ndaj administruesit, për arsye se ai ka qenë i obliguar që t'i njofton fillimisht maturantit. Paraqitja e provimit të maturës do të fillojë me datë 14 gosht dhe do të përfundojë me 21 gosht. Ndërkat shumë shpejt do të bëhet e ditur edhe lista me emrat e profesorëve, të cilët në afatin e parë kanë shkelur rregullat e mbajtjes të testit. Lista përbëhet nga më shumë se 20 emra. Biblioteka e re e Lipjanit, punimet së cilës ka nisur në qershor të vitit e kaluar, është përruar sot nga kryetari i kësaj komune Imri Ameti dhe Christopher Stuck, përfasues nga Bashkimi Evropian e Kosovë. Ky objekt do të shërbejë edhe si arkiv, ndërsa në shtator pritet funksionalizimi i saj. Qytetarët e Lipjanit janë bërë me bibliotekë të re. Objekti cili u përurua të mërkurën nga kryetari i kësaj komune Imri Ahmeti dhe Kristof Shtok nga Bashkimi Evropian në Kosovë, të cilët dhe kanë financuar këtë shtëpi të dijes, e cila po cilësohet të jetë njëra nga më modernët në Kosovë. Kristof Shtok më këtë rast u shpreh se kjo bibliotekë do të jetë në shërbim jo vetëm të lipianazve, por dhe të gjithë qytetarëve të Kosovës. Më e rëndësishme është që kjo bibliotekë nuk do t'i shërbejë vetëm qytetarëve të Lipianit. Kjo do t'i shërbejë edhe qytetarëve të komunave të tjera, do të jetë një vend i rëndësishëm ku të gjithë mund të vinë të lexojnë, të studiojnë dhe të rrinë së bashku. Sipas Shtok, ndërtimi këtij objekti është pjesë e programit për infrastrukturën komunale të Lipianit dhe është njëri prej të parëve që është finalizuar nga ana e tyre. E i pari i lipianazve Imri Ahmeti, thasë ndërtimi kësaj biblioteke ka qenë mëse i nevojshëm. Qyteti i Lipianit nuk ka pas bibliotekë ku qytetarët kanë mund me shku me lezu, dhe objekti deri tani është një objekt tepër i vjetër, që nuk ka plotësu kushtet. Ky është një objekt i arhives dhe bibliotekës qytetit, jashtëzakonisht i nevojshëm, sepse ka salla dhe ka ambiente të mjaftueshme ku dashamirët e librit mund të qojnë kohën duke lexuar libra këtu dhe mund të marrin libra këtu. Ne shumë shpejt do të funksionalizojmë, do të mushmi bibliotekën edhe me inventar edhe me libra të nevajshëm për dashamirët e librit. Ndërtimi i kësaj biblioteke ka kushtuar 700.000 euro, ndërsa në shtator të këti viti pritë të funksionalizohet. Në vazhdim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Ministri i jashtëm i Francës, Laurent Fabius, thot se presidenti francez, François Hollande, e ka ftuar homologun e ti iranian, Hosan Rohani, që të vizitoj Francën në nëntor. Fabius ka thënë sot se ai personalisht do t'ja dërgoj ftesën Rohanit. Ministri francez është takuar sot në Teheran me ministrin e jashtëm iranian, Mohamed Javad Zarif. Fabius do t'takot më vonë gjatë ditës edhe me presidentin Rohani. Përmirësimi i marrëdhënieve diplomatike vjen pasi Irani arriti marrëveshje me 6 fuqit botërore për programin e tij bërthamor në këmbim të lehtësimit të sanksioneve ekonomike. Vizita e Fabios në Tehera vjen një ditë pasi shefja për politikë të jashtme dhe siguri e BE-s, Federica Mogherini, u takua me Zarif në Teheran. Ministri Zarif tha se ai me Mogherinin u pajtuan që të nisin bisedimet e nivelit të lartë në mes të Bashkimit Evropian dhe Iranit për çështjet e bashkëpunimit energjetik, të drejtat e njeriut, luftimin e terrorizmit dhe për problemet rajonale. Nga të rreshurat e mëdha dhe vërshimet në Pakistan janë vrarë 81 vet gjatë dy javëve të kaluara, ndërsa janë prekur më se 300.000 banorë, thanë mbrëm autoritetet. Nga të rreshurat e mëdha që kanë filluar në mes të muajit korrik, është shkaktuar kaos prej veriut Kajugu, duke i dëmtuar më se 1900 shtëpi dhe plagosur 10 njerëz, kanë thënë autoritetet pakistaneze. Në provincën Khyber Pakhtunkhwa, që është goditur më së shumti, janë vrarë 38 vet, ndërsa 19 vet kanë humbur jetën në Kashmirin, që administrohet nga Pakistani. Pastaj 11 vet kanë vdekur në provincën qendrore në Punjab, 8 në Baluchistan dhe 5 në Gilgit-Baltistan. Deri tash janë evakuuar më se 170.000 njerëz. Kemi arritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazeta tribuna.com. Ju faleminderit për vëmendje, bashkë, mirupafshim.